Profesori Sadik Emroja ishte i pranishëm në koncert dhe mik i vjetër i profesorit, apo jo? Po jemi gati mbi 40 vite bashkë me Mahmut Feratin. Unë e dua kulturën, e çmoj artin, e respektoj dhe e falenderoj shumë Mahmutit, i uroj edhe pensionimin, po jo pensionimin kanë, të vazhdoj ashtu me atë zë karakteristik dhe specifik unikat që e ka Mahmut Ferati. Sonte në koncert u kënaqët, besoj? Jemi kënaqë dhe pritshmëria nuk ka qenë, do të thënë, kaq të ketë popull ose simpatizant të cilët salla nuk i nxjerrte më mirë do të ishte në stadium që thanë të mbante. I përgëzoj të gjithë edhe miqtë tjerë, ato që na respektuan, miqtë e Mahmut Feratit, Shaqit Cërvadikun e të tjerët, bashkë që erdhën e respektuan, i respektojnë Mahmutit edhe njëherë shëndet e të mira. Edhe më pëlqen kjo spila që e ke këtu me këtë flamurin. Pa tjetër va jap juve si gazetare, se unë vetë kam qenë gazetar. Faleminderit shumë. Edhe ju urojmë juve shëndet po ashtu edhe profesor. Shumë faleminderit, respekt edhe për ju.